الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Që kur ndodh fatkeqësia, menjen e kanë tek Allahu, tek Zoti dhe thonë Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Te Allahu të jemi, tek Allahu do të kthehemi. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nuk ka njeri në këtë botë që i ndodh ndonjë fatkeqësi apo i ndodh ndonjë dëm dhe thot Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allahu ka për t'ia zëvendësuar me diçka më të mirë se çfarë ka humbur. Nëse beso, nëse e beso këtë fjalë të thënë nga i burrë që sfiste nga vetja e ti, ka për të ndodhë kështu. Tregon nëna e besimtarve Ummu Seleme radiallahu ta'ala anha, kur i vdiq burri i saj Ebu Seleme radiallahu ta'ala anhu, thot shkova tek burri im i cili sapo kishte dhënë shpirt. Edhe me njëherë më shkojnë men fjala e pejgamberit alayhi salatu wasalam, që kush thot në fatkeqësi në momentin e parë, jo mbas jave, jo mbas viti, jo mbas 10 vjetësh, Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajurni fi musibati wa khlufni khayran minha. O Allah, ne tut jemi tek ti do të kthehemi. O Zot, ma zëvën sot këtë fatkeqësi me diçka më të mirë. Pastaj tha qultu fi nafsi wa man li khayrun min Abi Salama. Thash me veten time, masi e thash këtë dua, e kush mund të jetë më i mirë në botë se sa Abu Salama? E po kishte më të mirë se sa Ebu Selemeja. Kishte më të mirë se sa Ebu Selemeja mbi sipërfaqen e tokës. A ishte Muhammed Mustafaja sallallahu alaihi wasallam. Ummu Seleme, mbas disa kohësh, nuk quhet më Ummu Seleme, po quhet nëna e besimtarve, Ummul Mu'minin. Ktheju Zotit. Qoftë fatkeqësia apo e keqja prej Zotit, qoftë prej robit, mos ja ki gajlen, mos ja ki dertin, theju Zotit, theju Zotit. Tu jo Zot, ti ke premtu që vetëm lutë muni se unë do t'i përgjigjem. O Allah, ti e di halin tim. Me gjithë se ti e di, o Zotit im, unë po ta them se Allah u këtë do prej teje përgjërimin. Allah u do prej teje që ti thush, o Zot, o Allah, jam i dobët, jam i varfër, s'ka mundësi, o Zotë më nxirë për i kësaj situate, o Zotë im. Lutë ju Allahu, Jakubi alayhi salatu e selam, i është lutë Allahu për Jusufin 20 vite, dhe kur nuk e humi shpresën prej Zotit, kur nuk menoj keqë për Zotin e ti. Ahsin i dhënë në birabik, meno mirë për Allahun, me në mirë për Allahun, edhe nëse ty të ka nëllë diçka shumë e rënda për e keqe. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ana inda dhanni abdi bi falyadhun abdi bi ma yasha. Un për robin tim jam si të menoj ai për mua. Prandaj le të menoj robi për mua çfarë të doj, ka thënë Zoti i gjithësisë. Inna husna dhanni ibada. Në një transmitim thuhet se të mendosh mirë për Allahun është njësoj si kur duke u fal dhe duke u lut. Thoshte Abdullah ibn Mesudi radiallahu ta'ala anhu, wallahi alladhi la ilaha illa hu, laysa hunaka khayrun lil 'abdi min husni dhanni billah, wallahi alladhi la ilaha illa hu, ma ahsana dhanna 'abdun billahi 'azza wa jall illa a'tahu ma yadhunnu bihi. Pasha Zotin që ka ndorë që je dhe topën. Nuk ka gjo më të mirë për njëri unë jetë në kësaj bote se sa të menoj mirë për Allahun Gjellë Gjellalu. Pasha Zotin që ka ndorë që je dhe topën, dhe nuk ka Zot tjetër përveçti. Nuk ka njëri që menon mirë për Zotin e ti, vetëm se Allahu ka për t'ja bërë mbarë edhe mirë. Menon mirë për Zotin tatë. Latës të slim, mos u dorëzo, është sprovë, është vështirësi, mos u tërhiq. Nuk u tërhiq pejgamberi i Zotit sallallahu alaihi wasallam. 13 vjet në Mekë. 13 vjet në Mekë. Derisa e gjujtën me gur, derisa i nxorrën gjakun, derisa ja vran shokët në sy.
edhe i shkon dhe i sahabiju dhe i thoshte, ja Rasul Allah, e latë të stënë sër lena, o pejgamberi Zotit, lutju Zotit për ne. E pejgamberi Zotit sallallahu alaihi wasallam thoshte, pritni, pritni, së është herë, është herë, është herë. Do më thëmë, nuk rritet njeriu pa u sprovu. Nuk forcohet ummeti pa kalu sprovat e veta. Ama ne menojmë mirë për Zotin e gjithësisë. Se çdo gjë që ai e cakton për robin është në të mirë ti. Fehim e ola, fehim. E kuptoj njëri apo nuk e kuptoj? El khajru fi ma khtarahu Allah. E mirë është në atë që ka zjedh Allahu, jo atë që zjedhim ne. Ne mund të kuptojmë të mirën e asaj që nga ka ndodhë, nështë amas 10 vjetësh, ose 20 vjetësh. Ose nuk e kuptojmë fare, po në akhiret, në kiamet, kur dalim për para Allahu Gjellë Gjellalu, e kuptojmë se çfarë urtësie pas ka pas i madhi Zot në këtë që na ndodhi. Mos u dorëzo, mos u tërhiq, mos a humb shpresën, mos meno keq për Zotin,